Hënë falëndërime tona të panumër të qofshin për Allahun Dhul Gjelal, edhe salatet e selamet tona të shumë të qofshin bi më të zedhurin e njerëzimit, Muhammedin Alehi Selam, familën e ti të pastër, shokët e ti të ndershëm dhe mbi gjithë ata që ndjekun rrugën e ti deri në ditën e gjykimit. Vëllezër dhe motra, në pak fjalë inshallah në këtë hutbe, do t'i flasim 2-3 fjalë rreth aktualitetit që jeton njerëzimi mbar, kisha me thonë, po edhe ümeti islam, po edhe ne si popull e kam brenda këti ümeti, kohë e cila pa dyshim se flet për atë që në kanë juftu Allahu, në kanë juftu pejgamberi islam, kanë folë djetarët e ulemat, se vërtet njerëzimi edhe ümeti do të përjetojnë kohë pas kohë, kohërat të fitneve e të sprovave në të cilat nuk shpëton në to vetëm atë që vetëm ai që Allahu Xhaleshanu e mëshiron. Prandaj mendoj se ngjajshëm me kohrat të caktuara në të cilat ka kalu ümeti në për fitne e sprova të mëdha, është një lloj fitneje edhe sprove edhe kjo në të cilën është duke kalu sot. Kuptohet se në të është duke kalu njerëzimi mbar. Edhe vërtet neve na dhimbsen të gjithë popujt e kombet e pasusht e të gjitha religioneve për shkak të asaj në shkak ka ra pra njerëzimi mbar. Por kuptohet se gjithmon është e udhës që më mundu njeri së pari me shiqu rreth shtëpisë vet, më mundu që vërtet me i zetë problemet duke fillu prej më të afurtit e mandej duke u zeru. Pra duke pas të parasysh, vërtet ne si ümmet të nedim se jemi duke kalu në një sprov jo të vogël, kura fjala e asaj që të njifet e vërtetan nga e kota. Edhepse ajo gjithmon ka qenë e qartë, edhepse ate Allahu Xhaleshanu ne ka qartësu në njërë të qartë, edhe me një fjalë, pejgamberi Al-Islam ne ka spjegu edhe ne ka porosit më smrami, të rektu këmë fi, njëftën për e mësën, thëtë se ju kam dhe njëve, thëtë dy gjëra, pas të cilave, birë një lah, nuk do t'jeni kur të humbur, nëse vërtet jeni ata të cilet i pasëni ato, thëtë Kur'anin, librin Allahu Xhaleshanu, thëtë edhe sunetin tim. Në Kur'an edhe në sunet, ne e kemi mashkur pra, aspektin e programit jetësor, e kemi të qartësun të dëvërteten nga e kota në mënyrë të qartë që kur dëherë që ne vërtet i kthehemi edhe e marrim për mësus tonin e që ishda është vërtet mësus i yni në jetën tonë spari duke folë për këtë botë e mandej edhe për botën e ardhshme me na qenë pra Kur'ani dhe sunneti. Nëse vërtet do të vepronim kështu edhe do t'i ktheheshim Kur'anit edhe sunnetit në gjithë shka që Allahu dhe pejgamberi na porosisin, neve do t'a gjejmë busullën tonë në të gjitha aspektet e jetës edhe fushat e jetës. Por, ja se vërtet e hasim se jo pak nga muslimanët sot nuk e kanë mashkur pra këtë busullë dhe nuk janë duke e marë për mësus Kur'anin edhe sunnetit, të cilët janë vetmit garantus për një mirëqenje edhe progres e prosperitet në këtë botë, pra po them para se të lasim për botën arshme. Dhe prandaj edhe e hasim se kemi qasje prej më të ndryshmeve, kemi probleme e telashje prej më të ndryshmeve edhe prandaj jo rasisht edhe e hasim dhatë kur vërtet njeri u që me emër e mbi emër musliman e muslimane, e hasim se vërtet është prej e agendave të ndryshme, e lojrave të ndryshme të cilat vërtet nuk duhet shumë dituri, nuk duhet shumë menquri për t'i njoft edhe për t'i ditë se ato vërtet janë kundër njeriut së pari, kundër njerëzimit në barë, e sidomos pra po them kundër muslimanve edhe kundër interesave të tyre. Por ja se vërtet problemi është se po kemi mendjelejt mjaft edhe në mesin tonë, gjithandej globit, po edhe në mesin tonë, për atë jo rasisht. Ibn Aqili radiallahu anhu me një rast ka thonë se nëse dëshiran të adish vendin e ümetit apo muslimanve nga aspektit dhët i islamit, se shfar qëndrimi me një fjallat të bartin apo shfar e kanë ndaj islamit edhe mashkur pra agendës të dëvërtet me qujtë, se jo asoj të rajsh me shfar e pëndohë këtu. Nëse dëmë thët me dit a vendin e tyre, qëndrimin e tyre nga islami i tyre, thët mos e shiqa ata në dyrt grumbullimet e tyre në dyrt e gjamive e asë në haq atje duke e shprehe dhe duke e përsërit lebejk Allahume lebejk që e dim, ajo shprehe që është më e njohëra gjatë kohës e haqit. Por thot,
a shiqeja thot qëndrimin e tyre, çfarë e kanë ndaj dushmanëve të këtij dini edhe atyre që vërtet e luftojnë për fenë natë e ditë. Shiqoje çfarë qëndrimi mbajnë ndaj të tyre, shiqoje se çfarë qëndrimi mbajnë ndaj agjendave të cilat janë të qarta. Antikomtare, kisha me thonë, po edhe antifetare, antinjerëzore, edhe atëherë kemi kuptu se çfarë qëndrimi ka muslimani edhe muslimane nga islami i vetë, nga feja e ti, nga ajo që vërtet, pra e çdo është me jetu për hirtë të saj, edhe me vdekë për hirtë të saj. Por ja se, po në të njëjtën kohë, Imam Shafiu, radiallahu anhu, me një rast, kur është pyetur vërtet se si me i njohë, pra ata të cilët janë pasues të vërtetës edhe ata të cilët janë pasues të kotës, drejtohet edhe thot, shiqoni thot shigjetat e dushmanëve, e armiqve, se vërtet ka jon nis, thot ndiqni shigjetat e dushmanëve, ato do t'ju dërgojnë tek ata të cilët janë pasues të vërtetës. Shiqoni shigjetat, a, shtizat e dushmanëve t'juaj, se ku janë drejtuar ato? Ato do t'ju do t'ju sjellin, do t'ju çojnë tek ata të cilët janë vërtet në brezën e vërtetës. Pra atë po them, vërtet këto aspekte kur i shiqojmë edhe sa e sa, sepse hyjja është vërtet e shkurtër që me pas mundësi më uzerun e te, edhe realitetin dhe aktualitetin tonë. Besoj se sidomos në këto kohë, edhe në këto ditë të fundit, sidomos besoj kemi qenë dëshmitar të një pakice e cila vërtet mesin tonë po jep vetit të drejtë, edhe po e merr të drejtën sikur për të folë. Edhe për ta llogaritur se ajo është poseduese e tërë çështjes kombëtare, se ajo është poseduese e tërë atë dheut që ne e posedojmë, dhe se ajo ka të drejtë që vërtet, edhe pse pakicë e vogël të flet e të nënshmon, e të akuzon shumicën absolute të këtij absolute të këtij populli, edhe këtij atë dheu, edhe çka madje edhe duke akuzuar edhe duke e përsërit ma shkur sloganet dhe atë serboslave të cilat vetëm atje dhe në kuzhinat e tyre jenë prodhu, ata sot i përsërisin me plot gojnë edhe na drejtojnë edhe na thojnë, ju shkoni në Turqi, ju shkoni në Arabi, ju shkoni në Azi, ju kështu, kështu, ashtu. Po nëse na shkojmë në Turqi e në Azi e në Arabi, kush do të mbetet në Kosovën tonë? Kush do të mbetet në Shqiprinë tonë? Këta njerëz që natë ditë jeni duke i dëgjuar nëpër televizionet tona, nëpër mediat, nëpër studiot tona, të cilat i kanë mashtruar uzrofu. I kanë uzrofuar mikrofonat e studiot e mediat e ndryshme këtu në radhë. Edhe pse pakicë e vogël vërtet, që nuk përbën asgjë nga aspekti i numrit, të këtij populli atij adheu. Por ja se marrin si guximi. Marrin si guximi edhe na drejtohen me këso fjalë, edhe me këso slogane të cilat vërtet janë prodhime vetëm të kuzhinave serboslave e në asnjë mënyrë të njerëzve të cilët vërtet kanë agjendë pe qujtë nëse kanë drejtë ashapet kombëtare e që vërtet për natë e ditë jenë duke i pa. Pra atë kur po flitet se vërtet mjaft shumë është duke investue edhe duke përkra pra edhe duke financuar Serbia edhe Rusia në Kosovë, po vallahi po i shohim natë e ditë edhe në mënyrë të qartë, sepse çështja pra edhe e përkrahjes edhe e shtyrës e agendave serbe edhe ruse nuk bëhet në mënyrë të thjeshtë dhe drejt për drejti, po bëhet duke u kamuflu me kësi deklarata, me kësi aspekte cilat po duken si kombëtare, se ata e pas kanë dertin e këti kombi, se ata e pas kanë dertin e asaj që fare vërtet ka është duke shku Kosova, sepse se ata po frigohen, po ne në Evropë jemi, Kosova është në Evropë dhe asë një mënyrë nuk jena të pretendu se na Kosovën do të aqojmë dikun tjetër. E jo bidhë një asë popullin e saj, e asë musliman të ashtë shqiptarë të cilët janë 96%. Edhe pse po, pedim të ashtë edhe po, që ashtë e regjistrimi që po bëhet. Edhe kjo regjistrim që po bëhet, kishaftu vetën edhe ju, vërtet të jemi të vendanshëm, të jemi të vetëdijshëm, edhe vërtet mos të ngurrojmë që me i regjistru dhëna tona të vërteta ashtu si që jemi. Por jo me ua bë qefin disave, cilët kur po vjen të qashtja fetare, bën këtu edhe mos mu shkruë, bën këtu edhe mos mu deklaru. Besoj se jeni duke e hasë, se qëfare është duke ndodhë, po na vini për shtëpi tona në për, po hasim edhe na kanë tregu disa prej, të cita pika që jenë atje, në aspekt në regjistimit popullësis, po insistojnë, ma dje dhe disa pytje banale i kini ato që ndoshta ata e dinë pse ju duhen, i duhen ndoshta vërtet, për çështjen e organizimit të ekonomisë së kësaj me radhë, në popullit të vendit tonë. Po kur po vjen te çështja e deklarimit fetar, nëse don edhe mos po deklaru sa gale. Jo, është gale, edhe mos e le pa u deklaru o vlla edhe motër. Nuk po them u deklaru si je. Le të deklarohemi ata që jemi, vetëm ata që jemi, si shqiptar musliman, po
nëse ka edhe bosnjak musliman, s'ka keqe, po edhe ram edhe tjerë, po edhe serb do të deklarohen, edhe se betim ata se as po pranojnë as murestu. Pra, janë gjëra, janë aspekte të cilat për fat të keq natë ditë po i hasim edhe po i ndëgjojmë, edhe po na vërtet mbushin vesh ton me këto agenda të cilat vetëm serboslave edhe ruse mund të jesë në asnjë mënyrë, jo kombëtare, jo shqiptare, jo në interes të atëve ton, e as pak në interes të të ardhmes së rinisë edhe ma shkur pra të evladve ton. Inshallah Allahu Xhënëshan na përmisën, na vetëdijson, na bën prej atyre që vërtet me njohë veten e mumbur me aspektin edhe kombëtar edhe fetar që i përkasim, e në asnjë mënyrë mos me leju këso agenda të cilat vërtet mënyrë të hapur. Ha? Po i plasojnë edhe po i mbrojnë edhe pse janë pakis, por për fat të keq, ata po e kanë mikrofonin në dorë, ata po dëgjohen, ata ma shkot pra, ha? Po na i bombardojnë mara vesh tonë edhe zemra tona edhe mendje tona për çdo nat në televizionet e ndryshme, në media tona të ndryshme. E kulu kauli hadha, wa astaghfirullah li wa lakum, fastaghfiruhu innehu samiu mujib.